qytetar Tiranës. Sot është një nga ditët më të rëndësishme për qytetin ton. Sot vendoset e ardhmja jon, e ardhmja e qytetit ton, e ardhmja familjeve tona. Ka pasur përprerje, ka pasur prezencë të punonjësve të bashkisë në përqendrat e votimeve. Ka pasur parregullsi. Ka pasur vonesa 2-3 orëshe për shkak të mos funksionimit të qindra qendra votimi të pajisjeve të identifikimit elektronik. Të gjitha këto kërkojnë vetëm një gjë, të ngurrojnë njerëzit, që njerëzit pengohen, të mos dalin e të mos votojnë. Gjë tjetër nuk mund bëjnë. E për këtë arsye, përgjigja juaj ndaj tyre është vetëm një, të dilni masivisht e të votoni. Përgjigja juaj është që e ardhmja e familjes tuaj është në dorën tuaj, jo në dorën e tyre. E ardhmja e qytetit është në dorën tuaj dhe jo në dorën e tyre. Dilni, votoni, votoni masivisht. Kjo është një ditë e bukur, me pjesëmarrjen tuaj do të përfundoj ashtu siç duhet. Faleminderit.